Një nga repartet e spitalit rajon Aldurës, pikërisht ai i infektivit, prej pak ditësh po funksionon për të infektuarit nga COVID-19. 60 është numri i shtretërve të përcaktuar për këtë pacient, ndërsa 10 të tjerë janë vendosur në repartin e urgjencës. Në hyrje të këtij pavioni, i cili ndodhet në një ndërtesë të veçuar, qëndrojnë dy efektivë të sigurisë, ndërsa të afërmit e pacientëve nuk janë në këtë hapësirë. Burime për Adrianet bëjnë me dije se është shënuar një fluks qytetarës së fundmi, duke bërë që numri i të shtruarve në këtë repart pozitiv nga koronavirusi të jetë i lartë. Ky fakt ka bërë që të mendohet për zgjerim të hapësirave të përcaktuara për këtë pacient, por ende nuk është zyrtarizuar një vendim i tillë. Po kështu, Adrianet mëson se në repartin e urgjencës së këtij spitali ka mungesa të testeve të shpejta që do të shërbenin për të lehtësuar punën e mjekëve në klasifikimin e pacientëve të infektuar nga COVID-19.